Përshëndetje dhe mirë se erdhët tek tregimi i ditës. Në fakt është e njëjta dhe tregimi i ditës është tregim politik, është tymi në parlament. Po unë duhet t'ju tregoj diçka që më ndodhi mua. Ndërsa tymi kishte pushtuar parlamentin, ndërsa karigjet njëra mbi tjetrën nuk të linin dhe shikoja çfarë po ndodhej dhe po pritej që të futeshim live në lidhje direkte me parlamentin shqiptar, Berisha po fliste. Të gjithë në redaksi ishin kështu të eksituar sepse klikimet ishin lartë, të gjithë jo pëlqen zhurma, rëmuja, dhe të gjithë po na ndiqnin. Unë u fokusova, ose më saktë u fiksova tek një lajmë dhe thash më falë, pse nuk është kryesor kjo lajmë dhe nuk po e kuptoja. Sepse politika na kishte marrë mendjen. I thash lërini të gjitha një moment dhe merremi me këtë lajm. Ky është lajmi. Që një vajzë shqiptare, e cila quhet e ditë Shkreli, në 7 nëntor të vitit 2023, fitoi zgjedhjet e përgjithshme si gjykatëse pranë gjykatës civile të shtetit të New Yorkut. Ky është lajmi. Edhe ndërsa unë flisja me vajzat përreth, ky është lajmi, televizionet përballë nesh po merrnin flak nga tymi që kishte dalë kuvendit. Dhe në një sekond, një fragment sekonde, më kaloi përpara 97-a. Ai është viti që më kujtohet, si gazetar e re, si vajzë e re, si njëri që ndëron. 97-a na plagosi ëndrat. Njëre për gjithmonë. Ne gjithmonë kemi frikë, sa herë që diçka e keqe ndodh, e cila mund të jetë thjesht një fishek zjare, një tolumbace, një nga ato plaset që bëjnë kalamajt, nuk e di ju, po unë më kujtohet 97 dhe kam frikë. Unë nuk e jetova nga shpia, nga divani shpise, e përjetova si gazetare, andaj dhe 97 njëre për gjithmonë shkaktoj traumë jetën time. Edhe jo vetëm timen, të shumë prej nesh. Editin e përzuri nga Shqipëria, ishte 15 vjeqa atërë. Vajza që tani është gjukatëse në gjukatën civilet New Yorkut, një lajm i real, një lajm i mrekullueshëm, një lajm fantastik për shqiptarët, është një pozicion për herë të parë. Dhe kjo vajzë na bën krenare, dhe unë këtë dua të them si fillim, para se të them gjithë të këqijat, që jemi me ty, që jemi krenarë për ty, e dashur e ditë Shkreli. Kjo vajzë iku 15 vjeçë nga Shqipëria, nuk e di si do ishte fati saj nëse nuk do ikte. 15 vjeçë iku me një baba i cili kishte kushtuar jetën e tij. Ishte vajza e Skënder Shkrelit, një inxhinieri që ishte në kryet punës në shkodrën e tërmetit të 79-ën dhe në kryet punës si inxhinieri rrugëve dhe digave. Një njëri që kështë edhe në shpirtin Shqipëris, iku, sepse 97-a mund t'i merte jetën. Bashkë me vajzën dhe me zonjen, u nisën për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku Edith Shkreli ja doli të ketë një shkollim shëmbullor. Kur themi ja doli, duket si kur ata tjere nuk ja dalin. Jo, si Edith i kajtë të tjerë vajza dhe djemë, ju e dini më mirë sepse jetoni jashtë që ja dolem. Që mbjetuan. Ikjes nga Shqipëria 97-s. Kur ikën nga një vend në flak, ti e di që nuk e më kthim pas. Nuk është se ikën edhe mendon po unë do kthehem nesër se kjo do mbaroj, sepse ti ke flakën në sy dhe mendon që kjo nuk do mbaroj kur. Por ata ja dolën pavarësisht, të krijojnë një Shqipëri tjetër, një Shqipëri që kujt ja priste mendja? Kujt ja priste mendja para 90-s? Po kujt ja priste mendja edhe 97-ën? Që këta tim dhe vajza që do iknin, pa kokën pas, do shkolloheshin dhe do shkëlqenin. Edith Shkreli është një ndër ta, është edhe një mbi ta, sepse ka shumë prokuror, avokat, po është gjykatësia e parë, është gjykatësia e parë shqiptare, është një lajm i cili të pënkrenare, edhe për modestin me cilën e shoqëroi ajo vetë, ajo ende s'ka folur në mënyrën se si Edith Shkreli ka pritur deri sa të mbaronte e gjitha, me siguri do flasi. Dhe ne gjithë po e presim të flasi, dhe mirë presim që ajo të flasi, po ndërkaq duam të themi faleminderit që a doli edhe për ne,
edhe për ne që sikëm, edhe për ne që s'do ikim, edhe për ne që s'ja dolem, edhe për ne që humbëm jetën, edhe për ne që shpresuam, edhe për ne që kemi frikë përsëri, se ndërkaq, ndërsa ti shikoje që një shqiptare shkëlqente në New York, ata të njëjtët njerëz i kishin vënë zjarre në parlamentit, ishin të njëjtët njerëz në atë sallë, e papesueshme, është një deja vu që nuk e meritojmë. Ata janë të njëjtët njerëz, asgjë s'ka ndryshuar. Dhe ata vazhdojnë, nuk i vënë flakën me si 97-ën, me depot që hapon, po tani me bomba të myse. Dhe po flasë për politikën përgjithësi, në qoftë nuk doni të flasë për Berishën, në veçanti, si të doni e bëjmë. Por janë aq të vjetër, aq asnjë flak nuk ndes me atyre. Asnjë flak nuk ndes ndot me ata. Ata vazhdojnë të friksojnë. Njerëz që kanë kaluar trauma kolektive si ne. Por ama Shqipëria ja doli. Shqipëria bëri gjykatën e parë në New York, një vajzë shqiptaro-amerikane, një vajzë të shkëlqyer, një vajzë e shkolluar shkëlqyshëm, që shërbeu për komunitetin, që shërbeu për shqiptarë të tjerë, falas. Një vajzë që është frymëzuese për shembullin që po krijon përveç të tjerave. Që na bën krenar, që na bën të ndihemi mirë, që na bën të shpresojmë që po shumë nga ne vazhdojmë t'ia dalim dhe të krijojmë Shqipërinë tonë kudo ku flitet shqip me kokën pas. Nga vendi që kemi lënë. Se varet çfarë prindërish na kanë rritur. E ditin e rritëm prindër që e deshin Shqipërinë. Edhe baba i saj u kthye të prehet në Athe. Udhimi i fundit ishte në Athe në Shkodër. Andaj ajo kthehet përsëri e ka kokën pas nga Shqipëria, nga vendi që e ka dashur dhe do ta doj përgjithmonë. Vendi që e bëre krenare. Kështu që unë dua t'i them sot e ditë Shkrelit që po, ti je lajmi ditës. Nuk është ajo flaka që nuk ndes në parlament, ti e flaka që ndes, e ditë Shkreli, që ndes në shpresat tona për shqiptar të shkolluar që shkëlqejnë kudo në botë dhe nuk do e lejojnë në 97-ën të kthehet më kur. Viti që ju përzuri, kur më? 97-a nuk kthehet më kur. Nuk ka shans më të vinë 97-a në këtë vënd, sepse jeni ju, vajza dhe djemë si e ditë Shkreli, vajza dhe djemë si Toni Shkurtaj, vajza dhe djemë si Reni, e sa shumë vajza dhe djemë që kam intervistuar, që kam treguar histori në këtë vënd, cilës shkëlqejnë në bot, e sa të tjerë që kthehen, e sa të tjerë që nuk kanë ikur, e sa të tjerë që janë online, vajza dhe djemë të këti vëndi, që e kanë zhvilluar Shqipërinë, në atë farë mënyre që nuk ka shansë të lejohet përdorja dhe përdorimi nga politikat e mbrapshta, të njerëzve që njëra për gjithmonë do duhet të japin llogari për çfarë i kanë marrë këtij vendi, për para drejtësisë shqiptare, uroj. Por nuk dua ta politizoj, as ta dramatizoj, dua vetëm të tregoj sa e lumtur jam që sot po flas për një vajzë si Edith Shkreli. Jam shumë e kënaqur, jam shumë e lumtur që një vajzë 15 vjeçare nga Shqipëria që iku në 97-ën 15 vjeç, tani është gjykatësia e parë e gjykatës civile të New Yorkut. Urime, Edith Shkreli. Subscribe Dritare Televizion, Rutina Xhunga dhe na tregoni për vajza dhe djem që shkëlqejnë kudo. Dhe kur them vajza dhe djem, nuk kam parasysh moshën, por kam parasysh shpirtin e njerëzve që ngelen gjithmonë të rinj dhe gjithmonë krijojnë dhe gjithmonë shkëlqejnë dhe gjithmonë ndërtojnë. Shqipëria është kudo e ti. Ma sill Shqipërinë këtu dhe ne do të shpallim të gjithë ata që nuk janë me Shqipërinë që tregojmë në Dritare Televizion dhe tek Rudina Xhunga. Jemi 130.000 ndjekës që do të bëhemi shumë shpejt 10 milionë. Jam e sigurt për këtë. Faleminderit. Thank you.